Një 26 vjeçar është arrestuar nga policia e Kavajës në tentativë për të djegur një hotel në Golem. Ngjarja ka ndodhur në zonën e Golemit në datën 14 janar në mesnatë, kur shtetasi Adriano Fusha tentoi të vër flakën me benzinë një hoteli. 26 vjeçari Fusha, i cili u ndalua nga seksioni i kundërkrimeve të rënda në policinë e Kavajës, akuzohet për shkatrim prone me zjarr dhe vepra mbetur në tentativë. Materialet procedurale i kanë ngaluar prokurorisë për hetim. Policia e Tepelenës ka arrestuar një 24 vjeçari i akuzuar për vjedhje me armë zjarri në një dyqan. Ngjarja është regjistruar në muajin korrik të vitit kaluar. Arrestimi i shtetasit Olton Zeka u bë i mundur nga specialistët e krimeve të rënda në policinë e qarkut Gjirokastër në bashkëpunim me prokurorinë. Dalimi i 24 vjeçarit u bazuar në provat dhe faktet e dala nga hetimet e kryera për vjedhjen, po hetohet nëse ky shtetas është i përfshirë në vjedhje të tjera në qytetin e Gjirokastrës. Forcat e policisë së Shkodrës kanë vënë pranga një 17 vjeçar për armbajtje pa leje. Burime nga policia bëjnë me dije se 17 vjeçari me inicialet GN është nxënës në gjimnazin e Bushatit. 17 vjeçari u arrestua në ambientet e shkollës gjatë orës së mësimit. Arma që i riu dispononte ishte pistolet Zastava me 4 fishek.